jemi kthyer në pjesën e dytë. Jemi sërish me Ilda Lumani, drejtoren ekzekutive të revistës BORDO, për të folur në këtë pjesë të dytë për modën. Dalim pak te moda, është fokusi kryesor i revistës tuaj, që ti drejton tashmë për sa vitesh në BORDO? U bën 5 vite në BORDO në treg. Dhe me që jemi në sezonin e verës, bëhemi gati për të shkuar me pushime, cilat janë sugjerimet e një drejtore të një reviste mode në lidhje me veshjen, me lukun, çfarë duhet kemi parasysh? Luku tashmë i verës është pak a shumë i ditur nga të gjithë dhe sigurisht veshjet e lehta janë ato që dominojnë. Atë si ta bëjmë diferencën? Si ajo që kam bërë dhe që kam parë gjatë gjithë kësaj kohe është se njerëzit janë për më të thjeshtë sa më përpara. Por sigurisht aksesorët dhe gjërat e veçanta e bën një luk më të veçantë. Në revistë më të thjeshtë. Shoh që do nuk ka eksagjerime ekshibicione si dikur. Do të thonë janë bërë më natyrale. Kombinimi i shumë gjyrave, do është evituar pak, janë më shumë të ngjyrat pastel të bardha, të shohësh e bardha dominon në mënyrë ekstreme, më shumë se çdo herë ndoshta, ose të paktën në këndvështrimin tim. Ajo që ne si revistë kemi promovuar edhe bashkë me Enadat Nikollën, stilisten e mirënjohur dhe bashkë themelusen e Bordos, është që është fokusuar tek kimonot, një nga gjërat më të veçanta që e bën dhe lukun më të veçantë, sepse të gjithë mund të veshin palë roba banje, mund të bën kapelen, çantën e plazhit, janë detaje që duhen edhe që bëjnë lukun e verës, por një kimono e bukur me kombinimet e bukura dhe të guximshme shpesh e bën të veçantë dhe ajo është çfarë ne kemi promovuar edhe në numrin e fundit të Bordos, që është aktualisht në treg. Po, kimonot janë gjëma më veçante kësaj vere. Të paktën kimonot. Kimonot që kanë për, që kanë kimono praktikisht e kanë edhe modelin. Për sa i përket ngjyrave, cilat janë ato që sugjerojnë? Të gjitha ngjyrat e verës janë të pranueshme, që nga neon, sepse një kimono sigurisht që dojnë edhe pak ekshibicion. Nuk mund të vesh një gjë të bardhë, je shumë e zakonshme. Por një edhe kur është një ngjyrë e bardhë, nëse ajo ka një element tantelle, një rip të bukur, një gura, diçka elegante, sigurisht që e bën edhe më të veçantë. Pra sugjerojmë për në plazh, për në rër, për në bukur, po, sepse ka kimono për që... në plazh, ka dhe kimono për në pasdite, për kimono, për në bar, për pyrë diçka. Për në bar, gjatë kohës të plazhit, pra të pjesë, më thonë. Po. Ky është numri i fundit i Bordos, që keni dhe shojmë në faktu goxha, plot modele, edhe kimono që ju keni sugjeruar. Kjo është kopertina, si gjithmonë kopertina shumë të kuruara të Bordos. Është një kopertinë që lidhet me pjesën e parë të programit që kishte të bënte me konkursin Shqipëria në foto. Pa. Ne nisur dhe nga fotot e bukura që na vinin nga lumi i shalës, vendosëm të shkonim në lumin e shalës, edhe kemi bërë këtë set. Ishte një moment kur ende nuk kishte filluar lëvizja e njerëzve dhe turistëve flas dhe ishte shumë ftohtë për të realizuar një set fotografik në ujë, aq më tepër uji i burimit të shalës është shumë i ftohtë, edhe modelja ka vuajtur në një farë mënyrë, por që konkluzioni është shumë i bukur. Bukur. Mirë, për sa i përket printimit të revistës, sepse Bordoja është një nga revistat e pakta që printohen në Shqip, pjesa më e madhe janë në versionin online. Ju përveç Malalit edhe printoni një herë në 2 muaj. Çfarë ndodhi gjatë kohës së izolimit të pandemisë ku bota praktikisht ndaloi? Çfarë ndodhi me revistën tuaj? Ndoshta le të themi ishim pak më të guximshmi për të kapur për një herë është momentin kur edhe filloi rihapja, le të themi, dhe ne e u rikthyem në treg. Faktikisht numri ishte gati, sepse përkonte muajt prill që do të ditën në treg. Dhe ne u përpoqëm dhe u rikthyem në treg pa humbur as edhe një moment për të në një mënyrë për të kapur atë kohën që na iku pa dashje, por edhe për të motivuar njerëzit, sepse rikthimi në normalitet qoftë edhe me revistën, i kthen njerëzit edhe i motivon në një farë mënyrë. I bën që të harojnë atë çfarë ndodhi në kuptimin që të jetën ndërgjeshëm, por të harojnë atë izolimin. Dhe fakti që ti mund të kesh gjithçka që ka ndodhur, që ke pasur përpara, qoftë edhe pjesën e revistave, librave, pra gjithë atë lifestyle që ke pasur, na motivoj për të qenë sërish në treg. Po ja mundet që njerëzit zakonisht i blenë revistat, përveç librarive, sepse kam përshtypjen që tashmë i shohim edhe në pika të tjera ku më herët ndoshta si kishim imagjinuar në supermarketet. Tani shiten në supermarket. Si në kush shiten më shumë në supermarket apo në librari? Jam në librari. Në librari shiten më shumë, domethënë në pikat e gazetave dhe të shitjeve janë tjetër, domethënë fokus që është janë pikat historike të shitjes, por librarit janë shumë të rëndësishme në qytet, në kryeqytet ka shumë librari ku ne shesim revista dhe ku janë aktualisht shumë librari kanë vendosur që edhe njerëzit të lexojnë aty dhe gjatë kohës ata mbarojnë se lexuari nuk dalin kur pa blerë një revistë apo një libër vete, por tashmë janë edhe si çdo verë në plazh funksionojnë shitjet e njerëzve që shesin revista, gazeta dhe shkon edhe revista vetë tek lexuesi. Bukur. Juroj suksese me revistën tuaj.
Flasim pak për modën në përgjithësi. Bota u gjunjëzua, u mbyll gjithçka. Po nuk ishte njëri që nuk ndodhi edhe me modën, edhe me botën e modës ndodhi praktikisht e njëjta gjë, u anulluan të gjitha sfilatat e sezonit vjeshtëdimër 2020-2021, të cilat ishin parashikuar të ndodhin në pranverë. Si asnjëherë tjetër nuk pati pasarela, nuk pati javë mode, no, gjithçka u pezullua, gjithçka u anullua. Në fakt çfarë ka ndodhur me modën? A do të kemi koleksione sepse nuk janë prezantuar ose janë gjetur ndoshta mënyra alternative për të sjellë këto koleksione tek publiku, tek njerëzit? Çfarë do të ndodhë në fakt? Tashmë të gjithë po gjejnë mënyra alternative për të qenë pranë klientit, pranë vlerësit, pranë njerëzve që ndjekin modën. Çdo kompani ka gjetur mënyrën e vet se si do ta reklamojë. Tashmë tutje biznesin, të paktën për sa kohë do të lejohen çelit e sfilatave, cilat përveç se prezantonin koleksionet ishin edhe vendet më të rëndësishme, ku gjithë personajet VIP në botë ballafaqoheshin me njëri tjetrin, do ishin pika takimi shumë të rëndësishme për modën, sepse modë nuk bëj vetëm sfilat, bëj edhe para se njerëzit të uleshin. Java e modës Milano, sot flitet më shumë se çfarë kanë veshur të ftuarit se sa çfarë prezantohet. E vërtet, kështu që e gjitha kjo ngjarje u pezullua. Por tashmë pak ditë më parë Dior është rikthyer në rrjetet sociale, është rikthyer në le të themi në fokusin e gjithë medias, e gjithë njerëzve me një thriller, me një film. Ai ka promovuar fushatën e re me një material shumë interesant, një klip kur prezantohet koleksioni ose copza koleksionit, të cilat nisin nga uji si një siren dhe përfundojnë në pyll. Por ajo ndjesia që mua më dha është edhe një vëmendje që duhet të ketë individi, njeriu tashmë tek bota, tek uji, tek pyllit, tek natyra, tek ato çfarë janë gjë më rëndësishme në në fakt, sepse edhe pandemia, domethënë neve na ndërgjegjësoi për gjërat që ne kishim neglizhuar. Dhe sigurisht ky lloj filmi vjen edhe si rezultati kësaj që ka ndodhur. Mua më di pak a shumë më dha edhe më rikujtoi edhe filmin Avatar dhe të regjisorit David Cameron, i cili është i fokusuar dhe është një nga njerëzit që më kanë mbështetur si individ edhe si regjisor natyrën, atë ndisi më dha, do të thënë një film i vërtet në pak sekonda për të rikthyer vëmendjen e njerëzve, jo vetëm te moda si modë për të veshur, por tek gjëja e baza, tek natyra. E vërtet, ne ndërkohë edhe po i shohim këto imazhe dhe ishte vërtet një film shumë i bukur, një zhytje në botën e magjepsjes, e kishin quajtur ata. Mirë, e ndërpresim bisedën me Ildën këtu, do të vazhdojmë në një tjetër material që ne kemi përzgjedhur nga programet tona të këtij sezoni, e shohim dhe kthehemi më pas në bisedë. Ko ka që ka njësër gjithë kjo rukëtimi juaj, kjo sfit për të përmbushur këto objektiv, që në gjistit të 7 majat më të larta të botës? Ne më herët me Mrikën. Mrika si e re ka qenë që në moshën 4 vjeçare, ka fillu të merët me karate, ka qenë garuse sukseshme, pastaj mirë po pas dashurin për natyrë gjithë dhe ka pas në zemër. Ne edhe vim nga rrugova, edhe vazhdimisht kemi dalë do të thotë rrugë gjatë vikendeve, pushimeve verore edhe dimrore. Andaj ndërkohë Mrika ka filluar të merret edhe me skim, është skiatore, do të thotë është lidhë me natyrën vazhdimisht. Tentimin e parë jashtë po flas jashtë maleve të Kosovës dhe të Shqipërisë, e kemi pas në Bullgari kur kemi arritë në fakt para Bullgarisë i kemi në moshën 15 vjeçare kemi tentuar që të ngjitemi në Mont Blanc. Mont Blanc është maja më e lartë konsiderohet në Alpe, balkonet e Alpeve. Mirë, po kemi dështuar për shkak të motit të keq, jo vetëm ne, po ka dështuar e gjithë ekipa. Nga se në alpinizëm është shumë e rëndësishme që të merren vendime adekuate, do të thotë duhet të jesh i mençur. Edhe është ajo fjalia që vazhdimisht alpinistat e njohur, duhet të jesh i mençur, jo i fortë. Nga se vazhdimisht duhet të respektohet fuqia e natyrës, e cila është e paparashikueshme edhe është natyrë. Cila ka qenë maja më e lartë nga mes këtyre të shtatave, e para që keni bërë? E para ka qenë Everestin në janar të vitit 2018. Jo, Kilimanjaro. M'fal, Kilimanjaro. Kilimanjaro. Në 2018. Babai ka nisur flak. Pra ka nisur në janar të 2018-s, aktualisht jemi në shtator të 2019-s, pra gjatë kësaj periudhe kohe ju keni ngjitur 7 majat më të larta të botës, një periudhë shumë intensive. Kur kemi gjithë Kilimanjaro në muaj janar, nuk ka qenë plan me u bo 7 summits, e kjo projekt, dhe më thonë... Se kështu quhet 7 summits, se për gjithë ata që marrë po? Nuk ka qenë plan,
Po pasi që kemi hyp maje, duke u zbrit poshtë, disi më kohë një ndjenjë shumë e mirë, një falë emocioni, kur prej masë Afrikës kam shiku lindjen e djelet, edhe më ka jap një falë ndjesie, një knaci që unë e di që akum përjetu në ato qaste. Edhe kom thonë pëse mos me shiku prej pikes matë në altë të cilit kontinent pjesën poshtë me. Edhe aty ma dhe pas taj ka lindjen ideja dhe... Edhe vazhduat më pas, si ka ishë në rendi, pas Kilimanjaros? Pas Kilimanjaros, atëherë, ndërkohë Mrika aty, në Kilimanjaro ka fillu gjithë shka. Dhe të Mrika ka shprej dëshiren gjatë zbritjes, edhe gjatë në gjitjes e ka pas një problem me lartësi. Dhe të me, ju para që së mundja lartësis, është ajo përcjellet me dvjellura, mungesa oksigenit, ojri është i rallë, kuptuar. Dhe të të me të vjellur ako gëdhimbje edhe, mirë po e kaloj. E ka një të mirë edhe kjo i ka ndimu që nuk dorëzohet letë. Edhe pastaj... Unë di që ka plot njërës që e lënë në mes, në gjitje, ka plot që njësën edhe... E lënë shumë njërës që janë përgatitur fizikisht shumë, mirë po rolin kryesore ka që ndëshmëria psikike të realizimi këtë në majëve. Edhe pastaj, dhe thotë, Kilimanjaro është në gjithë në januar vitit 2018, ndërkone kemi shëqu si të organizojmë, se zakonisht kjo sfidë realizohet 5-10 vite. Dhe thotë, ne kemi realizu për 14 muaj, mirë po për 7 muaj e gjysë 8 i kemi realizu 6 muajt matë fështira. Se Kilimanjaro konsiderohet ma e leta për gjithave, atëherë, do të të prej dhjetorit, deri me 15 gusht i kemi realizu... Pse zjodhë të abonit e një periud ka ishte ngjeshur, të gjithë këtë 7 summit? Ka qenë e vetë mja mënyrë për me realizu Mrika qëllimin. A, sepse Mrika donte që të thyente rekordin, sepse ndërko kaloni vite dhe ajo rrite në mosh, dhe rekordin më herët mbaj nga një vajz tjetër, Samantha Larson, një vajz amerikane, e cila i ka bërë këto 7 majat më të larta në botë, në moshën 18 vjeç e 301 dit, ësë të këshumë logaritet mosha, që tjetë e sakt, 18 vjeç e 301 dit. Ndërko, Mrika ka thyrë rekordin botror, dhe është palur si më e reja që ka rritur të njist, 7 majat më të larta të globit, në moshën 17 vjeç e 252 dit. Bravo! Një rekordmene botrore. Për këta rësue ju kemi nëzituar, që Mrika të ka të bërna më kësaj moshë, të arrin të njiste gjithë këto maja. Të përgatitur fizikisht, pa tjetër, juve prej vitesh duke marrë me alpinizmin, si që edhe thatë? Po, prej vitesh merem, ka 25 vite që merem me alpinizmin. Që pavarësisht e njitot njëra pas tjetër së të maja, do më thonë, a ishë një rezultat e një punë shumë vjeqare që ju keni bërë ndërko, duke u përgatitur fizikisht edhe psikologikisht për që ngati për këtë sfid. Mirë po, është interesant kër ju kam paracit një kompani amerikane me cime kemi realizu shumicën e, përmendoj, në gjitjeve, nga se nuk kom deshtë me reziku me vajzën shumë, e re, përgjësie madhe për mua dhe kom deshtë që tjetë udhëtësia shumë profesionale, edhe personi, një person shumë e eksperiencë, një alpinist, më tha prej 2 ditë dhe ma prezentoj planin, po të regoj kërë kom pa planin, ka qenë shok për mu, se shumë shpejt. Ka qenë nevoja, përgatitje logistika, pikpame financiare, fizike, gjitha, dhe tëtë. Mirë, po a i tha, është e vetë një mirë. Edhe po vizat për të thuar? Problemi tjetër, unë shpëtëzën nga rastit i falenderojmë shumë presidentit Shqipëris. Ilir Meta. Ilir Meta, i cili në mënyrë shumë shpejt, nga ka pajis me pashaportën shqiptare, për ndryshe ka qene pa mundshme, kure ka pa interesin komtarë, dhe të këti projekti, nga se të përgjedhet një vajz nga një, përmëndoj, si shqiptare, në konkurencë me miliona alpinistë ndryshëm, aje ka pas shumë transishëm dhe e ka leju, për ndryshe ka qene pa moshme. Që ju ka ndimuar në moment, dhe me pashaportën shqiptare, keni pas shumë pak probleme, keni pas mundësi të esni dhe të hyni në këto shtete. Keni uthuar praktikisht në gjithë botën. Në gjithë botën, kjo foto është majën, iPhone, është majën Vinson, do të të në Antarktikë. Mrika është femra ma e re që është gjithë kontinentin akullt. Ka qenë një dalimi madhë prej Kilimanjaros, ka qenë kontinentin tjetër, ka qenë Vinson, Antarktika. Do të dy ekstreme, Kilimanjaro është e nxehtë, edhe kur kemi janë në Vinson, ka qenë kontinentin akullt. Aty kemi pas një blokat, aty ka prej 12 ditësh, mirë po aty edhe jemi kalit me kushtet ekstreme dimit, cilën da ka ndimu për ekspeditat e rrallës. Pra letemi që kjo ka qënë gjithja më e vështirë, këtu e keni hasur momentin më delikat, gjatë njëtjes uaj?
Jo, nuk mund të thëmë e vështira, mirë po, për Mriken ka qenë një eksperiencë e veçantë, nga se e ka pas një problem gjatë, cilin mund të prezentoj edhe vetë. Qëpar problemi, Mrika? Kur ishim duke u kthy prej majas, nuk e di se qëfar ka ndodh, mal ndodhin këto gjana zakonisht, për një moment çdo gjë është bo bardh, edhe erat e mdoja kanë fillu me vërshua tyhen, edhe një stuhi shumë e madhe, brutale që ishin ata njerëzit, edhe nuk, babi ka qenë 10 metra largë meje, dhe nuk më isha me shiqu babin, përshka këti erave të mdoja. Në Vinson është një lloj karakteristik përshka këse ftohtit madhë nuk bjen borë. Po, ashtë mdoja kanë qenë erat, ashtë e bora cila ka qenë në tokë, është po, ka shku ngritur edhe nuk i po asgjë. Pastaj ka pas mjegull dhe ftoht shumë i madhë. Edhe jemi këthy deri te kampi, ku kemi pas me kalu natën. Edhe në ato momente, ne kemi qenë pajisun me kthetrat, cilat nuk bën me u afru afër kampit, përshkak se mundesh me i dëmtu tentat ku e kalu natën. Edhe unë isha duke u marrë me gjanat e mija duke u pregadit, ndërsa një vajzë cila ka qenë me neve në tent, për një moment filloj me qajt edhe tha nuk për indi dur, të janë të mungri, ajo është kardiokirurge dhe ka pas frikë mos për i humbet gjishat edhe karira asaj përfundon. Edhe në ndërko e kam djenë vetën mirë dhe kam shku me indi mua asaj vajzës edhe e kam haru hunden, dhe më thonë pjesën e ftyrës, pambulluar. Edhe nuk e kam vrejt që është të mnirë të shumë hunda dhe për një moment udhëheci cili ka qenë me neve, më ka shiku dhe më ka bo, jetë duke marë frostbite në hunë, me një herë dojsh me him brenda, edhe më ka marë qantën, edhe më ka fut në brenda, dhe më ka bo, nuk du me të pa që del për i tendës. Edhe në ato momente, bo abim thirë, Mrika, ku je, edhe në i përgjigjna, po përshka këtirave në babi nuk më din, edhe është bo një, si një loj problemi aty, edhe po mirë ka qenë. U frigova, se nuk... Qëfar ndjen një baba në këto momente, qëfar me ndonë në atë moment? Që desha unë që e bëra këtë... Ka qenë shumë interesant se... Një moment frike, ndoshta? Frike, po se... Ka qenë interesant se për një moment u zhduk, Mrika. Edhe nuk ishte ndo një pjesë i kam mujtë bip, ishte pjesë ashtu rafsh, mirë, po për një moment u zhduk. Edhe normal ishte frika, thash, qka do dhe ku... Edhe... Po, ndjeve një moment pengu, një pendes që gjdesha që e mora vajzën e rizikova atë jetën e saj, ndoshta në këtë loj aventure. Ka pas momente edhe tila. Ka pasur momente tila. Po, është interesant, ne jemi një ekip ashtu, ndoshta dhe koha që kemi kalu bashk, jemi shumë ndërlidhun dhe është besimi ajtë cilin në kam boj. Së është interesant, ne kur kemi fillu këto ekspedita, as kusht nuk ka besu. Gjithë në kanë trajtu si të shmendur, një veprim që është i pa mund që më realizu, mirë po për mu ka qenë shumë rëndësishme që Mrika më ka besu, edhe unë i kom besu Mrikës. Edhe do të të kemi hynë këtë se është sfidë rralë. Do të të Seven Summit se kanë realizu 340 vetë deri tani. 340 vetë në gjithë botën? Gjithë botën, po. Këtë Seven Summit për 7 majat. Mrika është ma femra ma reja. Më reja me styre. Një rekord mene që duar trukasin fort, sepse vërtet shumë e rallë dhe shumë interesante.